Kemi dakordsuar plotësisht dokumentat individuale të cilit vend për të gjitha reformat që lidhen me planin e ri të rritjes. Janë të gjitha dakordsuar. Dhe nga sot fillon zbatimi. Dhe nga sot fillon edhe mundësia e lëvrimit edhe të parave. E dyta, unë nuk thash gangren, po thash fenomen shqetësus. Gangren ka qenë. Tani është një fenomen shqetësus korrupsioni dhe ato reforma që unë prezentova janë reforma të cilat kërkohen edhe për antarësimin Bashkimin Evropian. Sepse kam dëgjuar shumë broçkulla lidhur me këtë, interpretime të tipit që pse tani mbas 11 vjetësh u kujtuat Edi Rama që të reformojë administratën, ndërkohë që kjo është një mënyrë e parit shumë dritshkurtër, sepse pikërisht pse në këto 11 vjet që s'janë bërë akoma, se bëhen në tetor eksaktësisht, kemi bërë gjithë ato që kemi bërë, kemi dhe hapur negociatat. Pra, bëhet fjalë, ose, ku vjen puna të drejtësia, që lidhet kjo me spakun, po në fakt, po të lexosh udhëfyesin e shtetit të drejtës të miratuar edhe të dakordsuar me Bashkimin Evropian, dhe po të shikosh raportin e Bashkimit Evropian nga diagnoza e procesit screening, më shumë se 50% e detyrave për Shqipërinë janë detyra që lidhen me sistemin e drejtësisë. Pra, të gjitha këto së bashku do të bëjnë të mundur që ne të jemi antarë të Bashkimit Evropian, ndërsa plani i rritjes lidhet specifikisht me reforma dhe masat të caktuara që janë dakordsuar, i kemi vendosur në tavolin, cilat do të jenë, kur do të bëhen dhe ata do të ndjekin në rrugë e sipër, nëse ne do t'i bëjmë dhe do t'i bëjmë në afat. Unë e bindur që ne do t'i bëjmë në afat, se s'ka si një arsye për mos t'i bërë, dhe ndërkohë për kundër kësaj do të fitojmë ato pjesë të integrimit plot si pas atyre hapësirave që janë hapur për momentin, pra do të bëjmë i antar Bashkimit Evropian në ato hapësira, dhe nga ana tjetër do të marrim edhe fondet patjetër. Pikërisht një nga çështjet të cilat akuzuat ju shumë pasi prezantuat këtë platformë për reformë të madhe, ishte se do të kapni drejtësinë, doni të ndryshoni spakun. Në të vërtet, ka si synim vetë të prekë se to janë institucionet të reja të drejtësisë? Kjo është mua betë kotë, sepse e para një herë, në rast se do të imaginojë diçka e tillë, ajo do të duhet kalon të përmes ndryshimes të kushtetutës e para. E dyta, si mundemi ne dhe si mundem unë që të kemi një synim të tillë, kur faktikisht isha unë me Partinë Socialiste që i dham jetë spakut dhe që i japim sot mbështetjen pa ekuivok dhe deri sot nuk di të kemi hapur ndonjëherë gojën për të komentuar vërmendarinë e spakut, edhe pse si çdo vërmendari tjetër e çdo institucioni tjetër ka problemet e veta. Pra, kjo është një mënyrë për ta zvogluar në perimetrin e godës fortunave të politikës ditës një gjë aq të madhe të rëndësishme, saq është tema e një dalgje të re reformimi, saqë nuk ja vlen fare të humbasim kopërt. Te fundit keni marrë një sinjal nga opozita që do të bëhet pjesë e këtij komisioni? Nuk jam në dieni të drejtën, sepse është depozituar draft rezoluta në parlament dhe do të vazhdoj të ketë procesin e saj, dhe njësoj si që kemi bërë me reformën drejtësi, ne do të bëjmë në të gjitha rastet pjesën tonë. Por në këtë rast është e domosdoshme pikërisht